Pas ftesës për bashkëpunim që demokratët i dërguan LSI-s, socialistët e tërhoqën partinë e Ilir Metës nga mënga e majt për mes taulant balës, PSU të reguaj gatshme të rinovoj bashkëqeverisjen me lëvizjen socialiste për integrim. Në nuk doja kursesi të merja në konsiderat propozime tjela, ne e kemë thënë shumë qartë që ne duam të vazhdojmë aliancën tonë për Shqipërinë Europiane. Kemi filluar një proces bashkëqeverisje në vitin 2013 dhe jemi të gatshëm që në interes të qytetarëve shqiptarë këtë aliancë të vazhdojmë edhe në zgjedhjet e vitit 2017 dhe Alianca për Shqipërinë Europiane do të vazhdojë. Deklarata e nënkryetarit të grupit parlamentar të PS-s erdhi pas një takimi që ai zhvilloi me një përfaqësi të rreth 40 partive të vogla, të cilat kanë mbështetur propozimin e ballës për të mundësuar votimin e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, por nga ana tjetër kanë kërkuar ndryshimin e sistemit elektoral me një korrektim kombëtar. Çështjet e korrektimit kanë të bëjnë edhe me ndryshimin në pushtetut dhe në vlerësimin ton Shqipëria nuk ka ardhur ende momenti për të bërë një rishikim të sistemit zgjedhor, po të kemi parasysh praktikat e konsoliduara edhe në vendet e tjera ku duhet kalojnë më shumë se 3 procese zgjedhore për të dovlerësuar mundësinë një rishikimi të mënyrës së shpërndarjes së mandateve. I pyetur nga ABC News nëse PS-a ishte e gatshme të bashkëpunonte edhe me partinë e re të Ben Blushit, Taulant Balla nuk e përjashtoi si mundësi. Unë sot kisha një takim me përfaqësuesit e 40 partive të vogla. Edhe i vogël. Kështu që le të institucionalizohet në kuadër të tryezës së 40 partive të vogla dhe cilë ai kërkesat që ka për sa i përket çështjeve të kodit zgjedhor. Faleminderit. Të gatshëm bashkëpunoni edhe me zotin Blushi. Faleminderit. Ka spektri politik shqiptar është shumë i madh, ka parti dhe partiza, kështu që urime.